Si që ndollë rallëherë, Këshilli Bashkisë Shkodër kaloi pa debate dhe me konsensus pjesën më të madhe të pikave të rendit të ditës, përfshirë dhe marrëveshjen me Federatën Shqiptare të Futbollit lidhur me stadiumin Loro Boriqi. 20 votat e këshilltarve i hapin kështu rrugë miratimit të fondit UEFA-s dhe finalizimit të këtij investimi mallor për Shkodrën, i cili vjen në vlerën e 15 milion eurove. Me gjithë sugjerimet e komisionit ad hoc, asgjë nuk ndryshon nga marrëveshja, duke lënë në fuqi propozime që kishte hedhur në tryezën e Bashkisë Shkodër, organizmi më i lartë i futbollit shqiptar. Ndërkohë ajo që do të rezultonte surprizuese në këtë mbledhje ishte pika 12 e rendit të ditës, ajo e zgjedhjes së dy anëtarëve të mbetur të Këshillit Mbikëqyrës të Klubit të Futbollit Vllaznia. Votimi për zgjedhjen e dy anëtarëve të tjerë të Këshillit të Mbikëqyrës të Klubit të Qytetit Aksionere, pra SHA Vllaznia, nuk u realizua për shkak të mos realizimit të kvorumit në pjesëmarrje në votim. Në këtë rast na mbetet si të përsërisim votimin për emrat e propozuar në votimin e kaluar. Bordi, përderisa çdo vit ka funksionuar që me kanë gjithë përfshirës, edhe tham që gjahet konsensusi dhe tim gjitha palët, tjen pjesë e bordit, për vetën arsyes, sepse është shumë ma nevojshme për situatën që ndodhet Vllaznia. Kështu që u baj thirrje, që ta diskutojmë edhe herë dhe pas se të votohet që të jetë me konsensus dhe të ketë antarë të bordit të jenë në tre nga Edjatha dhe dy nga Majta. Për të mbështetë dhe iniciativën e zotit Lekaj, ne para 2011 diskutuam që Vllaznia nuk është një projekt politik, nuk e kuptoj pse zoti Oti edhe në emër të grupit të djathtë do të më marrë një patate nxehtë në dorë. Aktualisht do të marrë një projekt politik Vllaznin, ndërkohë që Vllaznia është jashtë fushës politike. Unë mendoj që gjejë një konsensus që Vllaznia të jetë gjithëve dhe përgjithësia të jetë gjithëve në projektin afatgjat. E morëm vesh deri tash se si projekti politik mundet me dhunum Vllaznin, sepse menaxhimi deri më tashëm është një menaxhim i papërgjegjshëm dhe e ka sjellë Vllaznin në këtë nivel. Si do të vazhdojë një anore më apo kryetore, për si njerëzve kam thonë edhe herët, tham drejtën ashtë që intereson rezultatet, nuk intereson bordi ose jo bordi. Besoj që ashtë një menaxhim i dështuar kështu. Me bord dhe kesh është një aksionere, kanë verifikuar dhe rezultatet deri tani, ik një bord, jo një bord, mundën i me në rrugë, mundën i më shpinë rrugë, rezultatet jam i bindën që do t'i keni këta që janë. Që do në me vazhdu një anuar më apa, këna akon një zgjilë kjo ekip, se kështu për në po vazhdojmë bord, ven bord, hek bord që dush, po prap jam i bindën për këtë garantoj që rezultatet kanë me këndë njëta. Duke pas gjithë këtë probleme që kanë praqit në gjithë që për një shatë, fikë të njënin 64 këti ligji, këti projekt ligji që me shpresë për 2 javë, maksimumit 3 javë do të bëhet ligjë dhe do një fuqime një janar, e në 64 të kompetenca e kryetarit bashkisë thuhet, pika f, vendosë për emërimin ose shkarkimin antarëve të organet drejtuar shoqërive tregtare. Pra, mos e bani këtë debat për 3 javë, lënë kështu siç është, me një janar vendosë kryetarja si mas atij ligjit. Këshilltari socialist Renato Radoja rezultoi shpëtimtari i varkës së demokratëve që punëtonte për të dytën herë në të njëjtat ujëra dhe që rrezikonte të rrëzoheshin sërish dy emrat. Vota e 26 e Renato Radojës, i cili ishte i vetmi që prishi bojkotin e të Majtës në këtë votim, duke dalë jashtë linjës së grupit të këshilltarëve të Partisë Socialiste që i përfaqëson, i dha kështu demokratëve dhe dy anëtarë të ri të bordit, Benjamin Nakon që mori 21 vota dhe Sytkim Muçen që mori 24 vota. Plot 4 këshilltarë të së djathtës nuk ishin në këtë mbledhje, çka nëse nuk do të kishte votuar Radoja, sërish votimi do të kishte qenë nul. Kjo mbledhje e Këshillit Bashkiak kaloi me shumicë vota shëndimën ekonomike të muajve tetor-nëntor, shpërblimin e pjesëmarrësve në shfaqjen e teatrit Migjeni, ngritjen e zyrave me një ndalesë në disa njësi administrative, fondin për mirëmbajtjen e arkivës së bashkisë, hartimin e planit përgjithshëm vendore të tjerë.